Gota Show numër 18 për këtë sezon. Je kemi edhe dy të tjera për të mbyllur sezonin, kështu që qëndroni në kanalin ton të Gota News Albania, bëni subscribe, bëni follow në rrjetet tona sociale që të na keni gjithmonë. Tema për sot do filloj me Eurovisionin. Angela Peristeri shkoi në Eurovision me këngën Karma. Por më sakt, Karma ka goditur më tepër Shqipërinë, ose më sakt akoma, festivalin e RTS-s së Shqipërisë. Sepse John Tears, që aplikonte në Eurovision me Zvicrën, pra doli i treti. Kishte ai tha që kam aplikuar edhe në RTS, por më kanë thënë që nuk i aj sa ç'duhet talent. Dhe un do t'i them një gjë John Tears, nuk e di sa kohë ke që nuk je në Shqipëri, po duhet të dish që për të qenë talent duhet futesh një dyshe ose një treshe në zarf. Dhe për dali pari duhet që të vesh të marrësh në një kredit vogël, but. Vera po afron. A keni ndonjë plan për verën? Plazh, mal, apo keni ndonjë plan tjetër për me nejtë shtëpi? Ne këtu dhe unë veçanti kam një plan për këtë verë. A ta themë? Ta themë apo jo? A ta themë? Do gjejmë një thesar të humbur prej mira vitesh. Projekti më i madh në Europë, vetëm te produksioni më i madh, i cili po zhvillohet nga ne këtu, nga Mani Music Entertainment, Gota News dhe unë, filmi Thesari. Të bëhemi pak më shumë serioz, sepse ka edhe tema për të cilat duhet diskutojmë edhe duhet që të ndërgjegjësojmë të gjithë njerëzit në Shqipëri, jashtë Shqipërisë dhe kudo që janë duke na dëgjuar. Kanë filluar protesta në Shqipëri për abuzimin seksual të një 15 vjeçare nga 5 persona të ndryshëm, të cilët 4 janë adult dhe njëri shumë shpejt do bëhet adult dhe do dënohet si shokët e vet. Por problemi më i madh në Shqipëri nuk ka qenë kjo, ka qenë protesta. Njëra prej tyre ka protestuar lakuriç me pankarta në dorë dhe të gjithë u ngritën dhe filluan të merreshin me të dhe jo me abuzuesit. Protest jo etike, jo korrekte dhe asnjë fjalë për 5 abuzuesit të cilët kishin lënë pa ujë, pa bukë dhe kishin droguar një 15 vjeçare të mitur. Duket sikur në Shqipëri kemi akoma një pjesë të shoqërisë e cila nuk e ha dot peshkun me djath. Berisha non grata. Shumë lajme kanë ardhur në redaksin ton që shumë njerëz kanë pasur probleme me zemrën në fakt. Ju si keni qenë me zemrën këto kohë. Në fakt, na kanë ardhur edhe shumë lajme të tjera që është rritur shumë çmimi i njerëzve që duan të kalojnë nga Meksika në Shtetet e Bashkuara ilegalisht. Pasi ishi i pari i vendit, bashkë me disa shepujt e tij, duan të shkojnë në Washington dhe t'ia thojnë në sy Blinkenit që e ke bërë gabim. Pas lajmit të bujshëm, Berisha vendosi që ta hedhi në gjyq Blinken në Paris, sepse aty është një grua që i zgjidh të gjitha. E nua, që banua, tek e djela shqiptare franceze, ose si përkthehet në frëngjisht. E djelua, albanua, hë? Të shohim pra se kush do fitoj, Blinken apo Berisha. Mbetet për të parë, por mund të komentoni poshtë të komentet, kush fiton, Blinken apo Berisha në Paris. Në fakt, do e ketë në dorë e nua, që banua. Kë. Filoj me një rubrik të re, e cila është komentimi i komenteve. Ju duket interesante? Një ndër gjërat pse media jonë është shumë e famshme është për shkak të vox popeve. Vox popet shumë të guximshme, të cilët shumë rrallë njerëzit kanë guximin edhe t'i bëjnë si pyetje. Por ne kemi guximin t'i bëjmë si pyetje dhe shohim pastaj se çfarë populli përgjigjet.